Kam pritur 8 vjet në ekran që ti bëj një intervistë Redon Makashi dhe më në fund u bë realitet. Mirë mëngjes, mirë se ke ardhur. Mirë mëngjes Redon, faleminderit që këtu jam. Mirë mëngjes, më nuk e di se sa kreti ti. Që si s'kam ardhur, nga që jemi në familjes ne. Dhe një intervista ti bënin në shtëpi. Bënin në shtëpi intervistat. Dërkohë Redoni në pa kamera të ndezur e pyeta ku e pi ujin dhe çau i pi, që vazhdon të jetë Redon Makashi edhe mbas 7 vitesh nga era e fundit që e kam prezantuar te kënga magjike, ndërkohë un jam plakur ti vazhdon të jesh njësoj. Bën 7 vite, ha? 7 vite, po. 7 vite nga kënga fituese, apo kënga fituese te kënga magjike, një super super këngë. Ora dhe babi jot, edhe ti keni qenë ogur bardh për mua, sepse në atë kohë kemi bërë, kohë që në bardh. Po, ka qenë një periudha që kemi bërë disa bashkëpunime, po, kemi bërë disa bashkëpunime. Me pak fjalë sot jemi mes miq, kështu që mirëmëngjes dhe mirë se na ke ardhur për herë të parë në program. Shumë kënaqësi të kemi në këtë bisedë mëngjes, sa unë me Arjolin nuk i quajmë intervista. Nëse unë kam ndjek shpesh, ju shoh, më thon sepse është një emision që promovon me artistë të ri, kam parë që këndojnë dhe artiste talente të reja, po me Bojke Lako në regji... Boku sigurisht gjithmonë promovon, gjithmonë ka pasur atë për të futur gjithmonë frymin e re. Doja dhe unë të këndoja pastaj kur më pan moshën, pan pasaportën, thaj jo, si ti nuk i ta artiste. Si talentirin ti ja vazhdoja sipër para. Me Redonin po diskutoni pak më parë, unë nuk e dija për shembull që kishte një pasion të veçantë për makinat. Përpara se sa ti shtrojmë ndoshta bisedën së rutin, po ç'është ky pasion i madh? Po më arrestuar ca BMW aty, kështu që rri. Je koleksionist ose le të themi BMW dashës? Po një më falën, nëse atë. Duke ditur njerëzit që pas ka pasion BMW ti falin. Po faktikisht Redon, të lutem. Jo, historia e makinave. Jo, un kam pasion Benzin. Historia e makinave është kështu, kam pasi Golf 2-sh, më thon, nga 5-6 vite me atë Golfin, atë katë kohë kur plasen makinat. Edhe ishim vitet 90, po, ishim vitet 90, po. Po ishim miku im që kishte qenë në Itali. Iku, më gjeti po me atë makinë. E tha, "Ore, prapë me këtë makinë," i thon. Është një DJ ka qenë atë kohë, tani ka ndryshuar profesion. I thashu, "Po mira me këtë." Edhe shkum ke shtëpia e tij ku banonte. Edhe u futëm aty, në obor kishin obor, kishte mbuluar një makinë një. Edhe hoqja do. Si në film, a? E hoqja mbulesën, BMW. Edhe lekët gol dyshin këtu dhe mos e merr me këtë, se e merr prapti, merr këtë BMW, ka qenë BMW e bardhë kështu 500 se kaç nga ato të vjetra tani. Të vjetra po. Atë ishin nga ato modele të fundit. Atë makinë pash një ndryshim të madh, domethënë nga ato se ato garitë me gol dyshë që në atë kohë, edhe gol dyshë atëherë më ishte keq, ëh. Është njësoj sikur njësoj sikur të luash të nxjerret në shtëpi dhe të hipësh në një po. Pastaj presa kohë, pastaj si u zbritëm me BMW. Filloi pasioni. Do sa makina ke BMW? Ke koleksionuar vërtet apo? Jo, më jo, ishin 4 një për plas, 3 kangel. Pra është një koleksionist. Kjo nuk do të thotë se është i pasur, sepse në Shqipëri njerëzit po dëgjuan që ke 3 makina e i pasur. Makinat e vjetra janë makina pa kosto, po kanë kosto sentimentale. Ato janë bërë gjatë vjetra tani që kanë një kosto më të lartë se i blen. Pra për të për të mbajt, po për të mbajt kushton më shumë se sa. Sa janë dy anë prishmë rian ty poshtë pallatit, si lvizin. Po dihet që janë të Redonit, a dinë? Po dinë, nuk i ngacmoni ai, janë të Redonit, ose ngacmoni. E din ata policët që vinë aty se e din ato makinën, po kjo makina është e Redoni, ata nuk i vënë nuk i vënë dosje në xhep. Stiliza më tani. Redon, sa vite ke në sken? Në sken 89-ën. 89-ën. Në sken ka lindur ai se që kur mamaja ishte shazan këndonte, kështu që drita që po, në drita ty, në dhe mbashkët i mbashkët. Këndonin bashkë, që ke një jetë praktikisht në sken. Pra ti mund të themi që je artisti viteve 90, i artisti viteve 2000, edhe artisti 2020, po. Ka shumë tre breza. Gjithsesi ne kemi qenë një brez i mirë. Përmend edhe Bokun çfarë. Edhe Boku është brezion, i cili gjithmonë ka qenë me idenë e tërës që atë kohë, do të thonë, dhe muzika ti është e veçantë, do të thonë. Ti e ke nisur me rockun apo jo, rock të pastë? Këtu pjesë e familjes tuaj, tu. Dhe kur pashën të rinë që po këndonin, thashëm, ore, ka i gjë këtu si... Ka një frymë. Ka i gjë këtu që nuk shkon, që nuk shkon. Jo, jo, shkon. Ndihet e bukur. Po e ke nisë me rock, apo jo nëse nuk ka bëj? Dëgjoj, me thonë të drejtën, rock. Në vitet që kemi qënë, ne nuk ekziston të rocku. Rocku ne e dëgjonim, më tepër se sa e prodhonim. Këngët e mia të para kanë qënë shumë naive, si të thuash, shumë bukura, po që kanë erën e viteve 89-90 prapë kur i dëgjon këngë të parat mia. Të ulëm të bëj një kompozim të asaj kohe, nuk e bëj dot sepse vetë kohën e cilën ne kemi jetuar
ka qenë më e brisht. Më të impononte tjetër lloj. Edhe në natyrshëm të njerëzit kanë qenë më të pakët në rrugë, makina s'ka pas fare, ca bicikleta dhe përshkruaj një botë tjetër. Dhe vetëm gjelbërim. Dhe ndryshe të vinte një frymëzim. Tani duke ardhur jeta, duke marrë ritëm tjetër dhe mënyrën e kompozuarit, duke mbajtur edhe natyrën e time, si thua, kam përshtas dhe kohës në cilën ne jemi. Ndoshta kjo është ajo që ka regjistruar pak kohë edhe muzika në cilën ne në Shqipëri kishin shumë pak informacion në lidhje me botën, por ama kemi krijuar këngë shumë të bukura në botën tonë. Sot kemi informacion shumë të madh nga gjithë bota, por sikur muzika kohët e fundit e ka humbur atë vlefshmërinë që kishte në ato vite. Nuk ka një sit në cilët të kalojnë dhe artistët. Ne kur shkonim në festival, kalonim në disa sita për të kënduar, kalonim muaj me prova dhe ka qenë një formë e të futurit, se kur dilëshe në skenë, dritëshe në gjumit, tani kush... Tani kush do mund të dalë një skenë të madhe? Tani kush mund të dalë dhe koha gjithësi i krasit vazhdimisht, po këta së pëmbarojnë, krasit e krasit, dilë e krasit e krasit. Së pasan pas fund. Së ka fund, se se i bari që delë gjithmonë, u dhuj ati, që u dhuj së në binë. Qiko, po të shojmë... Kërpudat mas shiut. Po të shojmë nga një këndë vështrim tjetër, ndoshtë artistët e rinë thonë, po këta të vjetri duhet të largohen, të alën skenën, të në alën apsirën e të rinëve. Dhe se më të thënë, kjo është gabimi më i madhë që egziston kjo brez. Edhe pak brez dhe para këtit, më thënë, që kanë qimentuar këtë loj fjale. Absolutisht, kjo është një gabim, edhe unë si që artista, që mund kënë këtë loj zhargonit të foluri. Hedhim poshtë të tuash historinë dhe muzikës. Ne imi një brez, imi rritme ato këngët e festivaleve, që në cikën kanë qenë tematika, partia, ku ditë se qëfar, po... Po, festivalja sokoj ishte YouTube-i që është sot, pra ishte një mënyrë, një media për të transmituar. Po, kanë qenë kompozitorë shumë të mirë, dhe kanë qenë kohë që do ishte dhe futur dhe partia, po gjithësësi, këngët kanë qenë shumë bukur, ka spektakle që bëhen aktivitete me ato këngë dhe kanë shikueshmëri, kupton? Kjo do të thotë që njerëzit kanë nevojë për ato. Ose për këta që pseudoartist, këta gjithmonë janë në luftë me vetveten njerëz, se s'kan identitet. Se të bëjnë dhe hajde biri nesë mund të mes vjetër. E drejtë. Po, kur thua pseudoartist, për çfarë e ke fjalën? Njerëz që sa përmendën si për kërpudhat mas shiut, lindin për një muaj, për një vit, që edhe për 5 vite, varet se si e mbajnë veten me çfarë fondesh, sepse gjithçka lindet me anë të fondeve. Puna është kur del në skenë, u kam parë ca këngëtare që i shoh me incizim, kështu kur kam parë live, domethënë të majë barku me dorë, ti kishe duke qeshur. Që s'quhen këngëtare. Ose më saktë ishte tragjedi. Domethënë. Dhe ndryshe kam thënë me brezin ton, kemi marrë një kulturë tjetër, sa edhe këngëtarët që ne kemi rritë me ata, faktikisht ne i respektojmë dhe kemi marrë pozitivitet nga ata. Sepse kanë qenë vërtet këngëtar skene, të live-it, dhe plus edhe njerëz. Njerëz si bot, kupton? Jo thjesht kështu fletë që merr era. Jo vetëm si përfaqe. Po, pra, ka ndryshuar tregu apo ka ndryshuar artistët? Jo. Pra këta janë artistët që do ky treg apo ndoshta jo. Thesi ka qenë i mbyllur për kaq vite. U hap edhe si thua çdo gjë që dilte tani duhet si gjë e re, kupton? Njerëzit ndoshta ishin tetë për të thithur të rënë pa e ditur se ç'po thithin. Pastaj janë shumë faktorë të lidhur me zinxhirin me këtë. Po një moment tani është një kohë që faktikisht nga vash njerëzit po bëhen më selektiv në zgjedhjen e muzikës. E duket sikur ka filluar të vihet në pak kjo gjë të cikon. Po ka diçka për shembull njerëzit duhet të jenë të qetë, si thua, të stabilizuar nga gjithë anët e tyre, nga paraja, nga familja, ku dimë mos kanë hallet, paguajnë gjobën, ato borxhet. Se edhe kjo ndodhi që njerëz kur janë të qetë shpirtërisht edhe muzikën e shijojnë dhe dinë të zgjedhin ato që po kur janë i qik, kështu jeta është ndryshe, shumë televizione, çom gjithë punë, një pa punë. Apo kjo periudhë që po kalojmë. Edhe ndodh që suportohet një ose nuk rrihet të dëgjohet një muzikë e mirë. Nuk ulesh. Nuk ka më kohë, po më tregon Redon që të dëgjosh muzikë të mirë. Koha është e tillë që dhe ai që do të selektoj nuk ka kohë ta selektoj. Do të i del në ekran ai filani, po shkon edhe shef, atë shef, jo, del, hap televizion po ai del. Ai ndërkohë ai paguon një lek, ka një shok, ka një mik. Ndërkohë dhe shumë këngëtar tani po flasim
me që jemi miq, me Sandi, me Toni, s'është fatkesi që Sandi mos ketë një videoklip. E drejt. Apo qoftë Toni. Ne jemi miq midis nesh, ne punojmë bashkë. Bëni shumë projekte, ama. Ne punojmë bashkë, por njëkohësisht edhe kemi secili edhe projektet tuaja individuale. Po kur ka rastet që janë koncerte më dha, ne mblidhemi edhe. Dhe atër është përthejmë njështë në publik, është si koncertet e tre musketierve nuk ka patur asë njerë publik ai shumë, edhe ai shumë interes. Me këtë dhe jatë lidhesh edhe unë, po. Kjo, por a kjo ishte uria në cilën aty pam... Dhe sa shumë njerëzit... Pam shumë Tiranca, të Tiranës e që ishim vite pa i parë, i nëzorëm nga shpia më i fjallë. Që kishin duke të ku kishin e një ndorë, ishin të etur. Edhe punë e klikimeve që ndodhë, për shumë, brezi jonë shumë familjarë janë gjithë, ca janë bërë gjyshe, ca baballarë, ca janë të ndarë, ca të bashkuarë, të bashkuarën të reherë, ma këto ndarë. Dhe nuk kanë kohë të rinë të klikojnë për internet, ideja klikimeve që të sa klikime ka filan. Po, klikimit i bëjmë shumë adoleshente dhe se rinia. Jo, detyrimisht është do me thënë. Edhe, ajo sallë që mbush ishte klikim për ne, kupton? Biles mund të kishim bërë edhe 2-3 net të tjera. Kishte hapësirë, domethënë, kishte publik i cili do të rikthehej ndoshta ose publik i ri. Po, edhe publik i ri, po. Në përpabë që shkojmë, normal që është gjithmonë publiku i ri. Gjithsesi, ai është një tregus që njerëzit kanë nevojë për një muzikë të vërtet, të mirë. Dhe unë këtu doja të lidhesha me Arjolën. Ne flasim për një brez i cili sot sheh shumë YouTube, do artistët e rinj të konsumit, këta që dishen ndryshe, flasin ndryshe, ndoshta bëjnë muzikë tjetër. Por njëkohësisht ambientet e live-it në Tiranë, po flasim në Shqipëri në përgjithësi, janë gjithmonë të mbushur plot e për plot edhe me të rinj. Kjo do të thotë që ekziston një target grup i caktuar që muzikën e mirë vazhdon ta doj, do muzikën live, do performancën e artistit të vërtet i cili këndon me zë dhe jep energjinë dhe shpirtin e tij në atë skenë të madhe. Sikurse ka nga të tjerët që duan të shkojnë në një pub edhe të dëgjojnë një performancë me superpozim, duan të shohin vetëm atë artistin që ka format bukura dhe duan thjesht ta shijojnë si formë pa përmbajtje. Do të thotë që ka publik që do ende muzikën e mirë. Sigurisht që ka. Ne diskutojmë, do thash që një publik i mirëfillt është i mbyllur për shpirtë dhe me problemet e tyre, po kur vjen një moment për të bërë një aktivitet ose koncert, ata i nxjerrim nga shtëpia. Përballë një situate për cilën ne po flasim tani dhe përballë kësaj lloj muzike që duket sikur ecën që po përmendim klikimet pak më përpara, e merr më mundimin Redon Makashi të shkruaj prapë muzikë për këtë brez të ri? Sigurisht që e marr, un kam shumë materiale për të nxjerr. Përveç se ne kemi një projekt me Toni me Sandi për të bërë një album. Wow! Ishim ca ditë që punum në... U shkëputëm nga Tirana, shkum në 5-6 ditë në Voskopoj. Në një shpinë e një mikut të Tonit. Edhe... Një rigenerim, 5 ditë rigenerim. Ajo është bëhu për të kryuar muzikë të redhe... Në se cili kishim materialet tona. Thjesht i mblodhëm, sepse se cili nga ne të regonte... Bën kjo apo s'bën? Bën kjo këngë apo s'bën? Dhe plotësuam një 12 këngësh, dhe më të në 4 këngë nga se cili, kompozimet e se cilit, që këndohen nga të tre ne, po nga të tre ne, jo solo. A, pra 12 këngë do të dëgjojmë ju të treve që këndoni në të 12, wow, që fa projekt. Kompozimet e se cilit nga ne. Kur do t'jetë gati këtë projekt? Po kjo projekt, dhe i sa të mërën pandemija, mi okej. Kemi kohë. Se është, jo është, nga shërbejo pandemija, po të mbyllur në përshpire. Të të vjedhim një premtim. Për të punuar. Që të pak të në të kemi një performancë në studio, dhe ishte shumë bugur. Ajo do, ajo do. Për të bërë të tre këtu. Po, në një moment, kër tjetë lanquar... Pse jo? Pse jo, tha. Nuk tha as po as jo. Ajo do, diskutohet mi disë, nëse do isha unë, do të epshe përgjie direkt. Po gjithësi ne jemi tre vete, do të këshilla. Gjithësi, unë jam pozitiv dhe me mendimin e tyre që... Mund të bëhet. Mund të bëhet. Sepse në kohën që do të bëjmë albumin, na duhet edhe një pronovim, do të gjaj mirë edhe nga media. Që në formë promovimi nuk të merë lekë, rje që... Redon, do të bëjmë një krasim, ndoshta jo i drejt, ish drejt pa dyshim, po besoj se botën e Italisë tje një, Oto 3, ose Max Pecali, një nga artistët më të mëdhenjë të viteve 90, 2000, siç je dhe ti, ka bërë për të qëndruar afër dhe këti brezi shumë bashkëpunime me artistë mirë, të mirë fillt, italian të momentit. E ke menduar në njerë dhe të bashkëpunosh me artistët e rinjë, me këta që ndoshta ti mendon se kanë vlera, por që janë të rinjë në moshë? Të rinjë. Të vura në mendime. Jo, me i den... Të ri, mund të ri e që pap Flor Bumajezin.
Më pëlqen këngët e tij, por shumë ai ka një botë në cilën këngët e tij ngjisin për çudi. Punon mirë me tekstet, është shumë merakli. Me atë mundet, pa pasaj me tjerë... Nuk e gjenë. Me, ja, po bashkëmojnë me tonë, me sa në gjithë këmë, me ta bashkëmojnë. Si ja keni ta që të mbani, të kemi pas për shumë me piro qakë nga këmë, me mira këmë që një. Kemi pas... Nga piro... Se nuk doja të të qëja ishë largë, po në botën ti me ndërkoj që pauza ekletike, thot italiani e Redonit, unë me gjenëm apë shumë bashkëpunim, absurd, po apë shumë noizit e Redon Makashi. Dhe në dy botë komplet që së njëjnë fare me njëra tjetë. E përdor botë akto, në më thoni, ka... Bota i bën këto gjërama. Sting ka bashkëpunuar me Gashin, për shumë. Kush e imaginonte që një legjend... Sting ka bashkëpunime të papame dhe me arabe, me qësë ka... Eksperimentojnë shumë Stingu në muzikën e ti. Së jam kundra bashkëpunime, po... Imaginon një koncert për shumë Noizi dhe Redon Makashi me kitarë, me flakë gjata. Redon Drejda nuk e imaginon. Po digjo, po digjo, po digjo, nuk ka lidhë me muzikën që bëjmë ne. E qartë, e qartë, e qartë. E qartë, e qartë. E qartë, e qartë. Po, kjo Flori ishte, është për mu, është... Ka, ka, ka... Që ku ka dalë, e gjithmonë ka nxjerrë gjëra pozitive. E vërtet, po mes Eltonit edhe Sandrit edhe Redonit, si ka funksionuar kjo misti kaq shumë vjeçare? Atëre, se cili nga ne, kur kemi qenë vitet 90, ka pasur grup respektiv. Unë kam pasur grupin Arp, Sandri, grupin Nix, Toni, Tim Lizjarit. Dhe ne në festivale, kur shkonim, ishim konkurent me njëri tjetrin. Me grupin Nix, me Sandri, ne kemi bërë disa koncerte atë ko, në përsa djume, në për... Po ju shqit lidera të ma, ju të tre. Mirë, ne kemi qënë si të tuash kompozitorë ose produktit dhe materialit këngëve të grupit. Ideatorët për të kryu një grupë. Ajë ka qënë kohë e modëve të grupeve. Për mua... Kishte lullëzim. Për mua ishte gabim fatal që kjo loj konkurentet majmë, që rëndësi ka ishin profesionista për jo. Edhe ata që si qënë profesionistë, bënë një muzikë shumë shpirtërore. Bëheshin, a bashkë profesionistë, po. Funë dhe këmë dirigjinë kanë qënë bukërë. Fustin emocionin brënda. Kanë qënë shumë originale, si këngë. Mungojnë atë këngë. Mungojnë shumë. Sepse kanë qënë shumë... Kanë dalë me një këngë dhe pasaj në shdukur. Si mund... Po nga konkurent, pra me njëri tjetërin, në farmënyre konkurent... Me Tonin edhe me Sam. Vazhduam konkurentës mi distyre, bëjnë një koncert për bashka, kooperoni me njëri tjetër për mendime dhe ideja e konkurimit mi disnesh ka qenë... Konstruktive. Ego e mi disnesh ka qenë... Ka bëjnë këngë të mirë, ta bëjnë më të mirë. A i bëndi më të mirë se vitin tjetër bëjnë akoma dhe... Konstruktive, si të e zhvillim. Eshte, ndodhën eksode, ndodhën shumë problematike se që jemi në brezi, që ju keni qënë veri, se keni kalua ato loj-loj situatër, shumë nga miqë të anikën një ashtetit, dhe mbetëm të tre vetëm, në një mishmash muzike që linët ka. Tre mosketjerit. U bashkuam të tre, bëm një këngë që morëm pjesën festival që dolëm të para fundit, ishte ideja të jemi, gjithësi ishte material që u po përqef, ju po konkurim për të futur. Dhe Dzukero ka dalë i fundit të festivali Saremos, e? Po. Jo Dzukero, më falë... Jo Dzukero, edhe Dzukero, po. Dzukero, më Dzukero ka qenë. Që rëndësika, ne bëm një material shumë përqefin tonë, si thuash, jo me konkurim për të futur në festival. Pasaj në lindi një ideja të bëjmë, me një mikun tonë, të bëjmë një pub, që u qëtë tre musketierët, aty kësë dimë Dinama. Dhe aty muzika bëjë fillon të tenten, marron të... Tenten. Dhe bukar që njerëzit vishin, ne vishim në orën 11 që ishe muzika për të duar. Vishim familje me fëmijet, me tenten, në orën 8 e gjys, 8, po bëjmë përse, përse po vinë këngëtarët. 8 e gjys, më papë e ardhë. Erdhë njerë këshu, që së vinë dhe një Sandri vinë dhe qikë më herët, ose unë e kam pas shpina për, kësë të dymi Dinama aty ke musketirët. Dhe shqipja ty ishin familjar me fëmi. Po qa për të parë, kjo është pub, së është koncert, vishin tenten, në tetë, darkës. Edhe u kryu ideja që e hoqim një tente, sepse edhe nëse përpaloshim do të kënoshim tre ditë të javës. Gjithësi, kjo ishin bashkëpunin që në ngjitin, në bëri shumë mirë, punuam shumë bukur aty, po sfitu mos i lek. O, bo, bo. Sepse... Si shumë projekte në Shqipëri. Po jo, ideja ishe se banakjeri, bashkë me kamaret, bashkëpunonin,
Si e si që do të thonë nuk e, okay, ju ishit ju nuk u bët, por ju nuk u bët në asnjë moment biznesmen, u bët jetë, ju bënit të koncert. Ju dolëm, as fitom as dolëm. Do të thonë ju po bënit koncert free. Ata janë që vijnë do sa lekë apo këta këngëtarët. Ne bëmë të kërdyshim, por neri shoku im thon, akoma me këtë makinë ti por. Bëre gjithë atë biznesën se ata hajnë. Çfarë biznesi është ti dolëm, sa ndi futi shpimi që e mori prapë, do të thonë atko, ato lekët albumet që i futëm aty. Po ndërkohë kamarieri dhe banakieri kanë shpi, kanë shpi, makina. Ata u bën përpara. Si ne ata po, çka mund të thotë në lokalin këtu. Tjetër më merr mua si menaxher të përgjithshëm se stelon qindar ka të servisit. Ata dhe unë i bëm BMW. Që stelovis qindar ka me mua. Redi mua m'ngeli ora tek projekti që po flisnim pak më parë edhe tek ky album i ri që sigurisht do të ngjalli shumë të mua që sa e dëgjova më një herë më ngjalli interes. Nuk kemi një datë fikse apo jo se kur do dalë si projekt. Jo, data fikse nuk mos të po ka përfunduar gjithë. Është në fazë punë, fazë pune. Është në fazë pune. Do jetë të gjitha balada apo do ketë muzikë? Jo, ka alternativë muzikë, ka alternativë rrymash, do thonë. Kjo është gjë e mirë që mban. Edhe alternativë zërash, kjo është gjë e bukur që nuk ka sol, nuk të mërtitë si album. Ti gjonë një këngë që këndojnë tre veta, gjithkohës kombinime zëra, si që janë për shumë grupet, do shta Eagles, Bee Gees, që gjithkohës janë kombinime, gjithkohën luajnë zërat me pra, stilë. Në një këngë mund keshit dominantës ti për shumë? Jo, s'ka një dominantës. S'ka? I keni këshu jo, gjitha 33% se cili? E shu është, ndërtuar shumë bukur. Ka për që një album shumë i bukur. Do shta, nuk është album, si thuash, komercial. Komercial, bravo. Nuk mund të quhet komercial, po ata njerëz që do vinë që për të kemi menduar të bëni një koncert duke risjell për ta album, promovuar siç duhet. Po. Do jetë edhe në kopje fizike, do jetë edhe online, besoj. Në këtë lloj forme keni dikë që ju ndjekët edhe ta promovoni dhe online muzikën apo jo? Spotify, YouTube. Por ne ka ardhur momenti për të bërë për të sjellë treg materiale të reja, domthonë me idenë që kemi dalë shumë ato këngët e viteve tona që kanë bërë vërtet hite, kanë ato bukurinë e tyre, po edhe ne të nxjerrim ato që që sot buron. Që sot buron dhe besoj që përshtatet edhe me kohën në cilën që ne po jetojmë. Redon, shumë faleminderit për këtë bisedë dhe shumë faleminderit për këto konfidencat që ndave me ne. Me të vërtetë shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve dhe ju uroj suksese në vazhdimsi. Në emision dhe në zbulimin e talenteve të reja. Unë jam shumë entuziaste për këtë projekt, kështu që me siguri do të të kemi përsëri. Ne patëm një koncert tani që e bëm në amfiteatri. Po. Do të thonë ishte aktiviteti i tretë. Pa e zgjatur shumë, u bë si mode, po u bë shumë shpejt, siç u bë u mbyll sepse edhe ne ose morëm vesh për 2 ditë u bë reklama, u bë koncert num nga gjysore që shpërndum këtu 1 orë gjys. Dhe nes na hike nga skena. Aq shumë e shijoni padyshim atë dashamirësinë e publikut. Kështu që ju duhet mendoni që çdo javë të ktheheni ke Pallati Kongresave me një koncert. Të mbaroj pandemia. Të mbaroj pandemia padyshim se na ka penalizuar. Faleminderit shumë suksese. Ashtu sikurse se thash me siguri do të të kemi përsëri në një intervistë televizive për diskutuar diçka më shumë. Gjithmonë energjia pozitive e Redit, un Redit them se kështu e kam dëgjuar që e vogël të mbërthem padyshim edhe ky program u mbyll më së miri edhe për sot. Do të shihemi nesër në orën 7:00. Ciao. Ciao.